Partia Demokratike ka protestuar të premte në orën 18 në sheshin parabashkisë së Vlorës kundër projektit që po zhvillohet në Zvënec. Me pankarta në duar ku shkruajnë "Nuk ikim ne, ikën ti" dhe Vlora ngrihet për të drejtat e saj, mbështetës dhe simpatizantë të kësaj partie kanë denoncuar problemet që ka qyteti. Sipas përfaqësuesve të Partisë Demokratike, Vlora është një qytet me shumë probleme nga kjo keqqeverisje. Ata vendosin theksin edhe tek mitingu i zhvilluar nga Rama në Vlorë, duke thënë se është kamufluar festa e Partisë Socialiste për të nxjerrë në shesh administratën me detyrim dhe për të kundërshtuar qytetarët. Në fjalën e tyre, drejtues të Partisë Demokratike citojnë disa nga problemet më madhore të Vlorës, të cilat ndër vite thonë se nuk kanë marrë asnjë zgjidhje. Miq, pyetja që duhet i bëj vetes sot është shumë e thjeshtë. Apo jetojmë ne në një qytet më të mirë? A janë rrugët tona më të mira? A kanë familjet vlonjare më shumë orar me furnizimi me ujë të pijshëm? A kemi ne më shumë plazhe publike? A kemi ne më shumë shërbime? A kemi ne më shumë institucione apo më pak institucione me këtë qeverisje? Përgjigjen besoj se e dim të gjithë. Të gjitha sa rendita janë plagë për qytetin e Vlorës. Vlora sot po përjeton një paradoks të madh. Nga një nga qytetet me potencialin më të madh në Shqipëri, po poshatriset çdo ditë. Të rinjt largohen, bizneset mbyllen, familjet lodhen dhe qyteti bëhet çdo ditë edhe më i heshtër. Shikoni infrastrukturën, rrugë të shkatruar, lagje të lëna pas dore, investime pa prioritete, punime që përsëriten për propagandë, por jo për zgjidhje. Shikoni ujin, miqtë e mi. Në vitin 2026, në qytetin turistik më të rëndësishëm në jug, ende flasin për mungesën e ujit të pijshëm. Si ka mundësi? Ku shkojnë taksat e qytetarëve? Ku shkojnë fondet? Pyetini njerëzit në lagje, pyetini bizneset, pyetini familje. A keni ujë? Keni ujë në shtëpi tuaja? Shikoni plazhet. Çdo vit qytetarët u mbasin më shumë hapësirë. Çdo vit shtohen interesat private. Çdo vit zvogëlohet aksesi i lirisë të qytetarëve në Bregdet. Bregdeti nuk është një privilegj, miqtë e mi. Është një drejtë publike dhe qytetarët kanë të drejtë ta gëzojnë atë. Apo shtohen plazhet publike apo po zhduken ato, është pyetja. Sigurisht që po zhduken. Miq, Vlora po vuan nga keq përdorimi i investimeve. Po vuan nga shpërdorimi i buxhetit. Po vuan nga vendimet që nuk merren për qytetarët, por për klientët e pushtetit. Sot kemi centralizim të gjitha shërbimeve. Protesta e Partisë Demokratike Vlorë në sheshin përpara bashkisë ka zgjatur për rreth 60 minuta, ku simbolikisht është zgjedhur ky shesh për të dhënë mesazhe të forta ndaj pushtetit lokal, i cili duhet të reagojë për të zgjidhur një sër probleme që rëndojnë mbi qytetarët e Vlorës.